Ti poi vash gën, pa autorizim. Deputete, ta ke hapë kutinë e Pandorës, ta kesh parasysh. Kamerat të cilat i keni vendosë në autoritetin e konkurencës, pyetja është për kryetaren. Ku është vendimi? T'lutem, ma nxjerr vendimin. A ke marrë miratimin e bordit për vendosjen e kamerave në gjithë ambientin e autoritetit të konkurencës dhe kush i kontrollon sipas ligjit kamerat dhe njëkohësisht kush mirëtash aktualisht me këto kamera? Vendimin, a e ke marrë miratimin e bordit dhe kush i kontrollon? Do duhet i kontrollon drejtori administrativ, ku i kontrollon ky i akuzuar ju? Ti po i vëzhgon pa autorizim. A je lidhshme çka ke bëu? Dragoma vendimin që e ke marrë miratimin e bordit për vendosjen e kamerave së cilincat të autoritetit. Dhe ke trajton punëtor, abuzon, lun me psiqikën e tyne dhe nuk e pa drejtë me ngjizu. Ti jesh me kamera mi vëzhgu tan kohën. Ose tregoma vendimin. Tregoma vendimin, zoj. A i keni mbyll zyrtarët, inspektorët, mranda zyrëve, dhe ka pas një punonë si aty, medializë, dhe nuk i ke leju me dalë me arsytimin se po ka rrjedhje të informacionit. E ju, a i taku me kompanitë të cilat i keni hetu personalisht i atë pas të kemë? Jo, me përgjësin më të madhe thomë jo. Sigurisht që e taku. Sështë e vërtet. Sigurisht që e taku. Sështë e vërtet. Kjo ka me, normal, organet të duana ka me argumentu. Ti rreshuj që aty, me ty s'jam të folën e eqë, mbëllë e gojën. Inspektorin e kusë të shtramu. Nuk e lo pra me pojtë akuzumin e nalu, kur më shetë se veti kur gjo? E ki qikën e dajes të kryetarit Abdigjiku. Deputete, ta ke hapë kutinë e Pandorës, ta kesh parasysh. Kena mi shku dhejmë, thamë të sejtë.